Arginatura ndërtuar në vitin 2013 në fshatin Bleran është dëmtuar dhe atë e ka rrëmbyer uji rrjellshëm i lumit Kir. Fshati Bleran ndodhet në njësinë administrative Rrethina, tashmë pjesë e bashkisë Shkodër. Kur ka rreshje shiu, uji i lumit Kir bllokon rrugën, duke izoluar rreth 200 familje, duke çar edhe arginaturën. Situata është shumë keq. Çfarë arginatura kur vjen uji hip uji deni ka, s'nale më çuas minte shkolla, rruga cop cop. Nuk kena qa bojmë asmija, s'kurkuja, kur s'investo shteti, edhe qa kanë investu e kanë vjede s'kanë bëgja. Në përvodime ne kanë rajt bolë, shtrojmë rrugë, bojmë e kthejmë, ne e kënej, basi sa nëse këto. Si ka i vjetë e gjysë që në tue. Dhe ka marru i që kënodhë? Jo ka marru i më, jo ka rëzu i, a shef, si është, cëpë cëpë. Edhe rruga cëpë cëpë. S'ka, kur bjën shi, do të më najtë shpë, janë 200 banesa që të mërë. Situata më zë më gëgjë, që ka thonë? Këto qërë si ka ba uji, ata ka rëzu krejtë, këtë ka halë të poshtë, që ka thonë? Pak ka pak, që këto se ka gry, po ma e dhe uji dhe këto shefe, më ba grëpë krejtë, s'ka kur që më dha njërë këto. Pra e delu uji në rrugë? Po, po, po krejtë marë, qëva rruga, me të zbaga krejtë rrugën këto, me uji e mushet, s'ka ka kalenjeri. Vetë fëmijët që shkojnë në shkollë tregojnë se si izolohen kur uji i lumit del në rrugë. A situata shumë keq. S'na lën mi ikë në shkollë. Kush nuk jelen mi ikë në shkollë? Uji. I dej këto. Del në rrugë, vjen në përshpia. Në dimën këtu nuk kemi nga ka të shkojmë të shkolla. Shkollën e kemi shumë largë. Kiri dimën të vjen dhe nga shpia të lagjes. Për mytë që s'ka, shkemi që të bëjmë. Së mundin i me shku në shkollë kur delu i? Jo, vetëm në i herralë. As fugoni nuk mund të dalë nga këtej. Përvec se ka pësuar qarje në dy vendet të ndryshme, po thuaj se në gjithë gjatësinë e saj, kjo arginaturë ndërtuar vetëm prej dy vitesh, është gëryrë nga uji dhe shumë shpejt do të përfundoj brënda lumit. Kjo situatë regon se askush nuk mendon seriosisht, ndërsa të tila projekte përdoren vetëm për përvecim parash.